From. Si kanë qenë gjithë eksperienca jo me këtë sezon portokalli? Kërë sezon një me dytë portokalli. Edhe është më mirë se i pari. Atë kam mirë pritur ty? E kënë dira të terenin e ngrohtë? Po, më kanë mirë pritur shumë mirë. Gjatë rrugës kam pasur problematika. Normale, asnjë gjë nuk shkon perfekt vaj, asnjë punë, asnjë situatë. Po, zotë pritë po më shofë. Shka problem. Me cilin aktor shkon më shumë atë në Portugali? Tere, me Ëngjëllin. Ah, okej. Shpesher të më shqyrë që ka që në Ëngjëllin që në fillim. Sepse të da kisha pasur akoma dhe më të vështirë. Pas ta është dhe Klevi. Klevi është taj që unë aktori që unë bëj idiotët. Po. Dhe Klevi ka qenë një mbështetje shumë madhe për mua atje. Edhe njeriu që më ka ndihmuar më shumë dhe që më ka rritur shumë profesionalisht ka qenë Ledio. Edhe Ledio është një faktor shumë i rëndësishëm në jetën time në Portokalli. A ka aktor me cilën ti nuk flet në Portokalli? Ka. Ka aktor që una nuk ndihem rehat në prezencën e tyre. Cilët janë? Po, nuk do t'a them. Nuk do t'a them. Sonin e Rito, jesh portokalli? Oh, kam shumë dëshirë t'jem. Dua t'jem. Nuk e keni folur për plakisht, për plakifone? Jo, kemi folur, po kam diçka... Nuk e bëj... Nuk e them që po do jem, në momentin që akoma nuk ka ardhur koha për që. Nuk pësim edhe një dorë me letra. Jo. Këtu i hap sfit, fort, shumë fort. Qarë dush ti ditë gjitha lojra. Hajde, ma.